serial turc. Ți la energie, Lida. Fare energie, çfarë tensione? Kanë habitë të dëmshë me minuta të tërë. Ku beqa, ku beqa, ku të këshyri me minuta, që e të full? Unë të respektoj edhe muziken. Falenderit. Sepse me muziken në kësaj, se unë e shosi artiste. Falenderit. Unë i hi në emocionet e mia edhe mendoj për Alben, e jo për ty lutë. Okej?